Të djelen e te të, të Mateut, besimtarët e kryshter ortodoks, kutojnë shumimin e pes bukve dhe të dy peshve që bëri i Zotë i Jezu Krisht dhe me to ungopën rreth 5.000 bura, veç grave dhe fëmive. Kjo pjesë e unëgjili transmiton shumë mesajët të rëndësishme për të kryshterëk. Në ratë të parë shojmë se për Zotin gjithë dojgjë është e mundur, sa do e pa mundur të jetë kjo për njerëzit. Nga në tjetër, kuptojmë se nëse njëri u fronë pak nga gjyrat e ti dhe nga kapaciteti ti, kështi mund të ashtëndroj këtë fare pak në një dhurat të madhe kur njëri u beson me gjithë zemrën e tij tek perëndia, atëherë ndodh mrekullia. Dhurata e vogël prej pesë bukësh dhe dy peshqish shtohet dhe mjafton për të shuar urinë e mirë e njerëzve. Dhe në fund madje të prodhojnë 12 shporta me ushqime. Nga pjesa e ungjillit që dëgohet sot në kishat ortodokse, mësojmë përgjegjësinë që ka çdo i krishter për të bashkëpunuar me perëndin në ndihmë të të tjerëve. Ku shohim rreth vetes njerëz në nevojë, ku shohim probleme në ambientin që na rrethon, duhet të kontribuojmë edhe ne për zgjidhjen e tyre. Perëndia është i gatshëm të ndihmojë dhe të kryejë mrekulli, por nevojitet edhe bashkëpunimi që mrekullia të ndodh me të vërtet. Secili prej nesh mund të bëhet vegël në duart e Perëndis për të kryer vepra të mira. Të vetëm ne mund të bëjmë fare pak. Me Perëndinë në krah mund të bëjmë shumë vepra të mira. Të gjithë ne ftohemi të ofrojmë atë pak që kemi, siç ofroi ai djali i vogël, pesë buk e dy pesh që kishte, që në krahasim 5000 burra veç grave fëmijëve, ishte fare pa përfillshme. Ky është edhe mesajji kryesori ditës e sotme. Kur ne japim të mirën që kemi, rëndia nga nga tjetër e bekon, e shumon dhe do tashë në rojnë një dhurat të mrekullu.